Shqipa garanton se asociacioni nuk do të prek territorin dhe kushtetutën e Kosovës, kërkon që dialogut e përfundoj me njohje të ndërsjellë. Lider botror urojnë Kosovën e 14 vjetorin e pavarësisë, nesër parakalojnë bashk FSK dhe policia. ZRE refuzon kërkesën e Kesos, vendose tarifat e reja të fillojnë të llogariten nga data 9 shkurt. Përplasje mes Shqipërisë dhe Rusisë rreth vështirësisë së tërheqjes nga Ukraina, në Bruksel po mbahet samiti NATO-s. Nderuar shikues, mirëmbrëma. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk përkrahin një asociacion që dëmton sovranitetin e Kosovës dhe unitararitetin e qeverisjes në vend, ka thënë emisari i SBA-s për Ballkan Gabriel Escobar në takimin e Komitetit për Punë të Jashtme në Senat. Ai ka shtuar se SBA kërkon të bëhet një asociacion i cili nuk bie në ndesh me normat ligjore në Kosovë, prandaj është obligimi i Kosovës të jap modelin e duhur për këtë asociacion. Kjo deklarat e ti ka ardhur pas interesimit të senatorit Bob Menendez për presionin që po i bëhet Kosovës për formim në asociacionit e komunave me shumicë serbe. Escobar theksoi se SBA është përkushtuar që në fund të arrijet një marveshje e përqendruar në njohje reciproke. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeff Hovenier përmes një video mesazhi ka theksuar se Kosova do të mbetet partneri besueshëm i SBA-s. Diplomati amerikan theksoi se SBA-ja pret një marrëveshje me Serbinë të përqendruar në njohje në ndërsjell, pa sakrifikuar sovranitetin e Kosovës, integritetin e saj territorial ose pa shkelur kushtetutën e saj. 14 vjet shtet sovran e partneri besueshëm i SBA-s. Me këtë konfirmim të partneritetit mes dy shteteve, ambasadori amerikan në Kosovë, Jeff Hovenier, e nis mesazhin për kosovarët në vigjilje të përvjetorit të mëvetësisë. Të arriturat e Kosovës për gjatë 14 viteve të shkurtra nuk janë asgjë më pak se mrekulli. Demokracia gjallë, ekonomia aftësi dhe leadership që Kosova përqen për tej kufive të saj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë krenare që e quajnë Kosovën partnere dhe mike. Ambasadori Hovenier u premtoi kosovarve partneritet të qëndrueshëm mes dy vendeve, partneritet ky që do të vazhdoj të rritet në vitet e ardhshme, por duke pasur një kusht. Si do të bëjmë këtë, së bashku? Së pari duke mbështetur për parimin në dialogën e lehtësuar nga BE-ja, dëshirojmë të shohim Kosovën plotësisht angazhuar në rajon dhe integruar në institucionet evropiane dhe euroatlantike. Kjo do të thotë arritje të marrëveshjes gjithëpërfshirëse me Serbinë, të përqendruara në njohjen e ndërsjellë, pa sakrifikuar sovranitetin e Kosovës, integritetin e saj territorial apo shkelur kushtetutën e saj. Sipas Jeff Hovenier, SBA do të vazhdoj edhe mbështetjen për një FSK të zhvilluar e multietnike, e cila sipas ti, jo vetëm që është e gatshme të mbroj kufit e Kosovës, por edhe të kontribuaj në misionet e përbashkëta të sigurisë globale. Urime të shumta nga lider shtetëror ka pranuar presidentja Vjosa Osmani një ditë para shënimit të përvjetorit të 14 të shpalljes së Kosovës shtet të pavarur. Presidenti Gjerman, ai italian, austriak e zviceran i konfirmuan mbështetjen në sfidat globale dhe kërkuan nga Osmani përkushtim më të madh të Kosovës në procesin e dialogut. Një dit pas presidentit Joe Biden, dialog me Serbinë për një zgjidhje përfundimtare kërkoi edhe presidenti gjerman Frank-Walter Steinmeier. Në urimin për pavarësinë, Steinmeier ka kërkuar nga homologja kosovare luftë kundër korrupsionit e krimit të organizuar. Në të njëjtën kohë, dialogu me Serbinë mbetet me gjasë sfida më e madhe politikës jashtme për Kosovën. Unë kam besim në angazhimin konstruktiv të qeverisë suaj për bisedimet ardhshme në kuadër të dialogut të udhëhequr nga BE. Presidenti gjerman ka rikujtuar në letër urimin e tij vitin 2008 kur udhëhiqte diplomacinë gjermane duke u deklaruar pronjohjes së Kosovës. Normalizim të marrëdhënieve me Serbinë ka kërkuar në urimin e tij edhe presidenti italian Sergio Mattarella. Jemi të bindur se normalizimi i plot i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë paraqet një element qendror për stabilitetin e rajonal. Lehtësimi i Bashkimit Evropian përbën një mundësi historike, ku ne ftojmë të dy palët ta shfrytëzojnë me një frymë konstruktive.
Italia do të vazhdoj të jetë në ballë sa i përket paqes dhe sigurisë në Ballkan. Veçtyre urime për këtë përvjetor ka dërguar edhe presidenti austriak Alexander Van der Bellen. Austria dhe Kosova kanë marrëdhënie të shkëlqyera dypalshe politike, ekonomike, shkencore dhe shkëmbime kulturore. Pavarësisht pandemisë, vizita juaj, zonja presidente, dhe disa vizita në nivel qeveritar e kanë thelluar më tej bashkëpunimin për gjatë vitit 2021. Urime në përvjetorin e mëvëtsis, presidentes Osmani e popullet të Kosovës i dërgoj edhe mbretresha e Britanisë madhe. Në urimin e sajt të shkurtër, mbretresha Elizabeth ka uruar mposhtje të pandemis COVID-19 duke shpresuar periuda më të mira në të ardhmen. Telegram urimi, presidentja Osmani mori edhe nga homologu i Konfederatës Zvicrane Ignacio Cassis, i cili në letrën e tij thot se marrëdhëniet e mira dhe miqësore të bazuara në besimin reciprok, në mes të dy vendeve, janë kyçe për të trajtuar së bashku sfidat e mëdha globale dhe rajonale. Institucionet shtetërore po vazhdojnë përgatitjet për shënimin e 14 vjetorit të pavarësisë. Aktivitete për shënimin e kësaj dite do të nisin nga ora 8 në mëngjes. Se çfarë aktivitete do të realizohen nesër, për të kuptuar me gjithësisht, ne do të lidhemi drejt për drejt me kolegun ton, Gent Rashiti. Gënd, mirë mbrëma dhe na thuaj, cilat janë përgatitjet që janë kryer dhe aktivitetet që pritet të shënohen nesër në 14 vjetorin e pavarësisë. Përshëndetje. Faleminderit shumë. Atëherë të nderuar shikues, ne po ju sjellim veç momente nga nisja e festës së pavarësisë, pra jemi para monumentit të Newbornit, është kjo një nga pikat kryesore që vizitohet gjatë ditës së pavarësisë, pasi që çdo vit ky monument sjell një temë tjetër. Gjatë këtij viti mendohet që tema e këtij monumenti të jetë gratë me krah, pra sipas Fisnik Ismailit, i cili është një nga organizatorët e këtij kësaj ngjarje, ai thotë që këtë vit Newborni kushtohet grave në sport, në muzikë, në film, pra atyre që siç thotë ai kanë zbardhur fytyrën Kosovës, por gjithashtu sipas Fisnik Ismailit, këtë vit monumenti Newborni kushtohet edhe të gjitha atyre grave të cilët janë abuzuar e vrarë në familjet e tyre. Pra përpos këtij monumenti i cili vizitohet më së shumti gjatë ditës së pavarësisë, agjenda shtetërore për ditën e nesme është duke të jetë mjaft e ngjeshur. Unë do të lexoj gjithçka çfarë do të ndodhë gjatë ditës së nesme në festën e ditës së pavarësisë. Pra gjithçka do të nisë në orën 8 me ngritjen në solen me të flamurit të Republikës së Kosovës pa në oborrin e qeverisë së Kosovës. Në orën 9:10 minuta bëhet vendosje kuroreve në kompleksin Adem Jashari në Prekaz, një traditë kjo e përvitshme. Gjithashtu në orën 10:30 bëhet vendosje kurorave tek varri i ish presidentit historik doktor Ibrahim Rugova. Në orën 10:40 bëhet vendosje kurorave tek varri i veprimtarit Adem Jashari. Në orën 11:00 ndërkësh do të kemi një seancë soleme në kuvent Republikës së Kosovës. Në orën 12:00 në sheshet kryesore të Prishtinës do të bëhet parakalimi i ushtarëve të forcës së sigurisë së Kosovës, gjithashtu edhe të policisë së Kosovës. Ministri i Mbrojtjes ston të gjithë qytetarët që të dalin në shesh për të parë këto parakalime të ushtrisë dhe të policisë së Kosovës. Në orën 14:00 bëhet promovimi i librit 78 ditë bërbandime të NATO-s. Në orën 16:00 bëhet pritja shtetërore për 14 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Në orën 17:00 është koncerti i Filharmonisë së Kosovës me vepra të kompozitorëve shqiptar. Në orën 18:30 është një program i përbashkët i ansambleve kombëtare të valëve të Shqipërisë dhe të Kosovës. Duhet theksuar se gjithë këto aktivitete do të transmetohen ekskluzivisht në mënyrë direkte në Radio Televizionin e Kosovës. Gjithashtu Radio Televizioni i Kosovës ka përgatitur edhe një program festiv i cili do të shfaqet gjatë ditës së nesërme. Duke festuar së bashku, njoftoj që ta ndjekim, në fakt që të jemi bashkë gjatë ditës së nesërme me RTK-n dhe me Radio Televizionin Kosovës. Falenderojmë për këto informacione, Gent. Ndërkohë, sot në tërë shkollat e Kosovës, ora e parë mesimore u kushtua ditës së pavarësisë. Disa shkolla zhvilluan programe aktivitete të ndryshme për këtë ditë. Kronika në vazhdim sjell pamje nga aktivitetet në disa shkolla të Prishtinës. Me këngë, valle e vjersha kushtuar pavarësisë së Kosovës, nxënësit e shkollave në Prishtinë organizuan programe të ndryshme. Pavarësisht se kanë lindur pas luftës e disa edhe pas shpalljes së pavarësisë, nxënësit thonë se Kosova ka përparuar. Si shteti më i ri në Evropë, është një lloj ngjësie mjaft e mirë.
të jesh pjesë e një vendi i cili ka qenë pothuajse gjatë gjithë shekullit 20 i pushtuar, ka marrë pjesë në luftra dhe pastaj duke llogaritur që nga shpallja e pavarësisë deri në këtë vit, nuk është se nuk kemi përparuar dash, kemi përparuar mjaft mirë. Nisra dita e pavarësisë së Kosovës. Shë nesër i bajmë 14 vjetë që shtat demokratik. Të vegjlit nuk hezituan të recitonin virsha. Festa pavarësisë, o sa mirë, o sa gëzem, jemi të lirë që ashtë vendem, unë jam fëmi por të bëj bedo, të jam shkëndijem për botën e re, të ecim për para, s'kemi më hale, na prifë të mbara të edhe mbole. I mora atmosferë krejt tjetër ishte në gjimnazin Ahmed Gashi. Maturantët e festuan këtë ditë me këngë të ndryshme. Pas publikimit të fotografive të disa nxënësve në hollin e kuvendit, të cilët mbajnë në duar fotografitë e presidentes Vjosa Osmani dhe kryekuvendarit Konjufca, kanë reaguar presidenca dhe kuvendi. Bekim Kupina, zëdhënës i presidentes Osmani, tha se aktivitetin ku fëmijët shihen duke mbajtur kopjet e buletinit të kuvendit në kopërtinat e të cilëve janë fotografitë e presidentes dhe kryetarit të kuvendit, nuk e ka organizuar presidenca. Edhe Ilir Kërçeli, shefi shtabit të kryetarit të kuvendit, ka reaguar pas publikimit të këtyre fotografive. Ai ka shkruar në Facebook se vizita nxënësve në kuvend është një praktikë e moçme, por se janë mesimdhënësit ata që kanë organizuar dhe përdorur fotografit, derisa tekson se kuvendi nuk ka qenë në dieni për këtë rast. Paga e ushtarëve të FSK-s do të ndryshoj me ligjin e ri për pagat, i cili është duke u hartuar në qeverinë e Kosovës. Zëvendës Ministri Mbrojtjes Shemsi Sylla në një intervist për RTK-n ka konfirmuar se asnjë ushtar më nuk do të paguhet nën 500 euro. Në këtë intervist ai ka folur edhe për raportimet e fundit rrethikjes së ushtarëve të FSK-s jashtë vendit, por edhe për kapacitetet operacionale të ushtrisë së Kosovës. Asnjë ushtari FSK-s nuk do të ketë më pagë nën 500 euro. Kështu tha zëvendës ministri i mbrojtjes Shemsi Sylla gjatë një interviste për RTK-n. Ai sqaroi se kanë kërkuar që në projekt ligjin e ri për pagat, pjesëtarët e FSK-s të trajtohen me dinitet. Paga do të jetë shumë e dinitetshme. Nën 500 euro rrugë për ushtarin ne jemi të vendosur të mos ketë. A keni marrë mbështetjen e kryeministrit për këtë qëndrim? Do të thotë që nuk do të ketë pagë nën 500 euro? A jeni të sigurt se do të keni mbështetje? Nuk kemi folur që, por ne në bazë të një analizë të më parshme tarni dhe duke marrë parasysh edhe në tarni, si do të sillet, çfarë përgjegjësisht do të kemë, çfarë rrezikësh do të kemë, çfarë do të na rrethojë neve në tarni, neve na duhet një pagë për ushtarin e dinitetshme që të përballojë gjithë atë sfidë. Sylla ka mohuar se ka largime masive nga FSK. Nuk kemi fakte për një trend të shtimit të largimit, që nga fillimi ka qenë si i njëjtë. Bilem, në asnjë fakt nuk e kem që një person ka shku ka kërku azere apo ka kërku kërkes për me bo një vizë jashtë vendit. Zëvendës ministri theksoi se këtë vit është planifikuar blerja e pajisjeve ushtarake. Misioni që kemi vu vetit dhe objektivat ministrit konkretisht në pajisje me armatim në gjendjen adekuate, çfarë i nevojitet njësive tona që ne të jemi të certifikuar. Sa u përket zhvillimeve ndërkombëtare dhe rolit të FSK-s në ofrimin e sigurisë, zëvendës ministri i mbrojtjes rritheksoi se Kosova është e gatshme që nëse i kërkohet nga aleatët perëndimor, të rreshtohet për krahtyre në ruajtjen e paqes e sigurisë ndërkombëtare. Në dhomat e specializuara të Hagës janë shtuar përplasjet në procesin kryesor, ku po gjykohen ish udhëhecësit e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Këtë herë shkak është bërë një parashtrimi prokurorisë, ku kërkojnë më shumë se 11 vjet kohë vetëm për të paraqitur provat e veta. Ekspertët e juristët në Kosovë vlerësojnë se nëse ndodh një gjë e tillë, është shkelje të drejtave të njeriut. Të gjithë në kampë.
Gati 1900 orë kohë ka kërkuar Prokuroria e Hagës për gjykimin e klerëve të UÇK-s. Kjo vërtetohet në një nga parashtrimet e mbrojtjes së kadrive selit, në të cilin thuhet se nëse ndiqet ky trend i prokurorisë, gjykimi mund të zgjasë mbi 10 vjet. Madje nga mbrojtja e klerëve të UÇK-s kanë përmendur faktin se kjo periudhë që ka kërkuar ZPS-ja është shumë fesh më e madhe se sa që zgjatën gjykimet në Hagë ndaj bashkëpunëtorëve të Slobodan Miloševićit, si Nikola Šajnović, Milan Milutinović e Jadranko Perlić. Gjykimet në këto raste nuk ishin zgjatur më shumë se 450 orë. Për profesorin e së drejtës penale Ismet Salihu, nëse kërkesa e prokurorisë aprovohet, ka elemente të shkeljes të drejtave të njeriut. Është parim fundamental në drejtsinë penale, këndejme edhe në procedurën penale, që gjykimi duhet të bëhet mbrenda një afatit të arsyshëm. Kjo nënkupton që sa më shkurt duhet të zgjatë procedura penale. Për juristin Anton Recaj, kërkesa e prokurorisë nuk ka kuptim, e për këtë ai jep një arsye. Nëse gjykata aprovon kërkesën e prokurorisë për kohën e cila ka kërkuar për të argumentuar dhe për të mbrojtur argumentet e veta, do të ishte e pa drejtë në raport me pjesën tjetër të paljes mbrojtëse, respektivisht të akuzuarve, që ata të vazhdonin të qëndronin në paraburgim. Rasti Hashim Thaçit, kadrive selit Recep Selimit e Jakup Krasniqit është ende në fazën paraprake, edhe gati një vit e gjysmë nga arrestimi tyre. Se kur mund të nisë gjykimi, nuk ka pasur ende asnjë afat nga dhomat e specializuara të Hagës. Për të diskutuar për situatën rreth Ukrainës dhe përgatitjeve në rast të eskalimit të situatës në Bruksel janë mbledhur ministrat e mbrojtjes të vendeve të NATO-s. Sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg ka thënë se NATO nuk përbën kërcënim për Rusinë. Hollësi rreth këtij takimi do të na sjell kolega jon në Bruksel, Gjeraçina Tohina. Gjeraçina, mirëmbrëma dhe na thuaj si shkoi takimi dhe çka u than në këtë takim. Mirëmbrëma, Gzem. Po, takimi i ministrave të mbrojtjes së NATO-s ishte caktuar shumë herët, madje para nisjes së krizës, por ja që u përputh me eskalimin e krizës në raportet në mes të Rusisë dhe Ukrainës dhe me NATO-n. Mirë, po gjithashtu ishte kjo datë të cilën zyrtarët amerikanë kishin paralajmëruar si moment kur Rusia do e sulmonte Ukrainën. Ministrat e mbrojtjes të shteteve anëtare të NATO-s deklaruan edhe njëherë se janë shumë të shqetësuar me dislokimin e forcave ruse në Ukrainë dhe përgjatë kufirit të Ukrainës, ftojnë Rusinë për deeskalim dhe thonë se janë të gatshëm për angazhim në kanale diplomatike. Sidoqoftë jetë, edhe me këtë rast, ministrat thirren edhe njëherë në artikullin 5 të traktatit të Washingtonit, traktati i NATO-s, që është artikulli kryesor sa i përket NATO-s, e i cili nënkupton se sulm në një shtet të NATO-s nënkupton sulm ndaj tërë NATO-s. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në përfundim të takimit e tha të njëjtën atë që varet tha dhe ditën e djeshme, se sa i përket NATO-s, nuk ka asnjë shenjë të deeskalimit, pavarësisht se zyrtarët rusë gjatë ditës së djeshme kishin thënë se disa trupa po kthehen në bazë. Ai madje rrezikun e sulmit rus ndaj Evropës e quaj ti një normalitet të ri evropian. Shkurtimisht, Gjeraçina, çfarë po kërkon në të vërtetë Rusia? Në të vërtetë çka po ndodh, Rusia ka zbarkuar rreth 100 mijë trupa përgjatë kufirit në Ukrainën, që konsiderohet zbarkimi më i madh i trupave ruse në kufi me Evropën që nga përfundimi i luftës së ftohtë. Kërkesat ruse dërguar NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë të bëjnë me parandalimin që Ukraina të bëhet anëtare e NATO-s dhe të largohen trupat e NATO-s në pikat ku kanë qenë nga viti 1997. Pse kjo pikë referencë? Është sepse pas këti momenti, NATO-ja ishte zgjeruar drejt lindjes, përfshirë këtu edhe shtetet të cilat dikur kanë qenë pjesë e bashkimit sovjetik, e kam fjallën për shtetet baltike, ndërsa tani kemi edhe shtetet e Balkanit perëndimor, dhe kërkon që si Ukraina, ashtu në vërtet edhe Gjorgjia, dy ish republika sovjetike të kenë të pa mundur antarësimin në NATO. NATO-ja, së paku deklarativisht dhe formalisht, e refuzon këtë kërkes dhe insiston se dyert e NATO-s janë të hapura për Ukrajinën, por edhe insiston se se cili shtet duhet të respektohet në vërtet parimi se cili shtet ka të drejt që të përcaktoj orientimin e vetë, në këtë rast orientimin
euroatlantik. Flitet për një term që quhet finlandizim, e që ka të bëj me një marrëveshje që kishte Finlanda me Rusinë e Stalinit, kur një shtet më i fuqishëm ja parandalon shtetit tjetër hyrje në NATO, mirë për ja lejon që të veproj si shtet i pavarur, rrjedhimisht Finlanda nuk është antare e NATO-s, dhe është një model që Rusia do e preferonte në rastin e Ukrainës. Jo zyrtarisht përmendet se do të ishte si një mundësi të cilën shtetet Bashkimit Evropian dhe NATO-s do e mërnin parasysh eventualisht me qëllim të shtensionimit të situatës, mirë po deklarativisht vazhdojt të thuet se Ukraina e ka vendin e NATO nëse dëshëron që të antarsohet dhe nuk do mërnë parasysh kërkesat ruse. Falenderoj shumë për këto informacione, Zerasina. Vazhdojmë edicionin e lajmeve me zhvillimet e tjera në vend. Zyra regulatorit për energji ka refuzuar kërkesën e Keskos që tarifat e reja të energjisë elektrike të fillojnë të llogariten nga 1 marsi. ZRE njoftoi se tarifat e reja do të llogariten nga data 9 shkurt. Sipas kësaj zyre, pas subvencionim do të kishte shtrejtim të rrymës edhe për ata që shpenzojnë deri në 800 kW. Ani pse Kesko kishte bërë kërkesë që vendimi për hyrje në fuqi të tarifave të reja për shtrejtimin e energjisë elektrike të mos zbatohet nga data 9 shkurti. Zyra regulatorit e energjisë konfirmoi se tarifat e reja llogaritën po nga kjo datë. Vendimi hyn në fuqi prej datës 9 shkurt. Është obligimi Keskos që ta implementojë atë vendim sipas vendimit të bordit zyrës. Fejzullahu thot se pas subvencion, shtrejtim të rrymës do të kishte edhe për ata që shpenzojnë energji elektrike deri në 800 kW. Me qenë se qeveria ka ndonë një subvencion prej 100 milion euro, ai ka ndiku që të gjithë konsumatorët që konsumojnë deri në 800 kW nuk do të kenë rritja apo do të faturohen me tarifat ekzistuese. Derisa vendimi për shtrejtim të rrymës do të publikohet gjatë kësaj jave, nga kjo zyrë bëjnë të ditur se nuk kanë pranuar ende asnjë ankesë nga konsumatorët për rritjen e çmimit të energjisë elektrike. Sqarim rreth tarifave të reja kanë dhënë nga Kesko duke treguar për mënyrën e kalkulimit të faturave. Faturimi deri më 9 shkurt do të llogaritet me tarifë të vjetër. Pastaj do të bëhet kalkulimi tjetër me tarifë të re. Pra, edhe nëse keni shpenzuar më tepër se 800 kW deri më 9 shkurt, ato nuk do të llogaritën për të hyrë në blok tarif, por kalkulimi do të filloj sërish nga zero, deri në datën e leximit. Si pas Keskos, pjesa më e madhe konsumatorëve do të lirohen nga blok tarifa, edhe pse kanë shpenzim mbi 800 kWh. Është rritur për 7.1% norma vjetore e inflacionit në muajin janar të këtij viti, krahasuar me janarin e vitit të kaluar. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, rritja e çmimeve kishte pothuajse në të gjitha kategoritë, përveç në pemë dhe në veshje që është vërejtur ulja e çmimeve. Qytetarët ankohen kurse autoriteti i konkurrencës po monitoron situatën në terren. Pothuajse në të gjithë artikujt elementar ka pasur ngritje të çmimeve në muajin janar të këtij viti, krahasuar me periudhën e njëjtë kohore të vitit të kaluar. Sipas Agjencisë së Statistikave, ngritja më e madhe e çmimeve është vërejtur në vajra dhe yndyra ushqimore, bukë, dritra, lëndjekse të ngurta si dhe karburante. Qytetarët ankohen se rritja e çmimeve po bëhet e papërballueshme për ta. Që unë për veti 200 euro i marr pension, ka me i shkyer. Rryma, ujt, bërlogu, ushqimi, idarja, kokrat, si t'ish në barnatore, me bledo do kokra, ne njëtin në ven, im len, para se ta mullin, 2 euro, shkëntja të nështitore, 2 euro gjysë. Qysh dojnë, dhe t'ja bojnë, veç në regull, nuk e kanë. Ne ka dhe për shtërsu qysh je, se krejt shtrejt, me ushqim e krejt. Ku me i morë që nuk kanë me posë, bëk qysh e kanë njësë, bëk që kanë me posë me horë, shtrejt, shtrejtim, gjithkun. Rruga s'ka, punë s'ka, që pyti që ta ka sa ka rrugën, kjo morë për shtetë. Kurse autoriteti i konkurrencës ka bërë të ditur se kanë pranuar mjaft ankesa nga konsumatorët, por me që janë pa vendimarje, ata vetëm kanë intensifikuar monitorimin e tregjeve për të siguruar se ndërmarjet nuk janë duke e shkelur ligjin për mbrojtjen e konkurrencës. Departamenti për mbikëqyrjen e tregut është autorizuar të bëjë mbledhjen e të dhënave për produktin e grurit, miellit, sheqerit, vajit, gazit, shpenzimet e transportit.
qëllimit të cilave është analiza e kushteve të konkurrencës, transparencës, pjesëmarrësit e tregut dhe shkallën e përqëndrimit të tregjeve për këto produkte nga kompanitë të cilat importojnë dhe prodhojnë në territorin e Republikës së Kosovës. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, vetëm pemët dhe veshjet kanë pasur ulje të çmimeve gjatë muajit janar me 5.8% përkatësisht 1.8%. Heritage Foundation ka publikuar indeksin e lirisë ekonomike 2022 në të cilin Kosova ka pësuar rënje të ndjeshme krahasuar me vitin 2021. Kosova në nivel global rënditet në pozitën e 86, derisa në Evropë është e 40-a nga 45 shtete sa janë të përfshira. Sipas raportit, rënditja Kosovës është përkëcuar me 28 pozita, me që para një viti ka qenë në vendin e 58. Në rënditje të tillë e bën pjesë Kosovën në një shtet mesatarisht të lirë sa i përket ekonomisë. Heritage Foundation tekson se gjatë 5 viteve të fundit, rritja ekonomike e Kosovës ishte përshpejtuar para se të merrte të poshtën në vitin 2020 si rezultat i pandemisë COVID-19. Ndërkohë potencohet një rritje e shëndetshme ekonomike në vitin 2021. Do të flasim tani për pandeminë. Tre persona kanë vdekur në Kosovë gjatë 24 orëve të fundit si pasojë COVID-19, ndërsa janë regjistruar 508 raste pozitive nga testimi i 4320 mostrave. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 1281 persona, ndërsa janë 8685 raste aktive. Të ndëruar shikues, kaq për këtë edicion qendror të lajmeve. Miru pafshim.